Përfundimi punimeve në rrugën Kardigj Delvin do të shkurtojë për të gjithë distancën drejt Sarandës. Punimet në këtë aks rrugor janë drejt fundit dhe banorët e parkut kanë nisur të bëhen kurioz dhe ta frekuentojnë edhe pse kalimi në të ende nuk lejohet. Është hera parë dhe deshtëm nga kurioze ta provojmë tunelin e këtij aksit Delvin Tepelen Gjirokastër dhe Sarandë. Punimet s'kishin mbaruar akoma, por ishin me një intensitet shumë të madh duke punu. Por plan të kalonit? Po me thonë drejtë se nuk në ndaluan dhe nuk i pytëm, po e provuam. Ka kurisht e thamë për provuam dhe do këte jemi mbrapa. Nga vini? Ne jemi nga Kosova, jemi nga Gjilani, vim nga Saranda, ishëm për pushime atje. Është tere parë që vini në Sarandë? Jo, bëj pushime që 10 vite në Sarandë. Është bukur shumë. Sa kohë shkurton kjo rrugë? Me që se ju keni ardhë dhe herë tjetër në Sarandë. Kjo rrugë shkurton s'paku një orë, më s'paku një orë, po është që shkurton rreziqet e jetës për njerëzit që të bëjnë bregoren më thanë, dhe do thotë që kjo ka do më thanë shumë të madhe, se si ndodhen vjetë sa aksidente. Po kjo është zonë më e madhe, kjo do të ketë zhvillim më shumë, se ajo zonën më thanë mund t'i dëpsoj pak turizmin e syrit kaltër, por ata që e kanë ndërmend dhe që bëjnë jetë me vizitu syrin e kaltër, e vizitojnë nga Saranda, po do thotë që ka zhvillim dhe ka do më thonë jetë madhe kjo rrugë. Shumë i bukur, ishte me emocione, se ishte hera parë që kalova këtë pjesën nga Delvina dhe me pëlqeu natyra, shumë e bukur ishte. Vetëm ajo pjesa e tunelit ishte pa e mbaruar, ndërsa kjo pjesa tjetër është në rregull, me pëlqen, rruga është nivel të duhur. Përfitimet që do të sjellë rruga Kardigj Delvin mendohet që do të jenë të shumta, jo vetëm në turizëm, por edhe në bujqësi dhe frutikultur. Rruga ka për zonën e Kardigjit ka shumë lëvizje, shumë gjëra. Ne u që kam Bletarin kemi shumë afërsi me Sarandën, me detin, me të tëra gjërat. Përfitimet tona janë shumë, se unë mirem dhe me tregtim fshatrave. Tani mund të kalojnë edhe në Saranda, me që bërruga në tunelit të shesëm në fshatrat e Sarandës. Në fruta perime. Ka një zhvillim zonë? Po, po, shumë zhvillim të madhë. Shkurtohet rreth 35-20 km. Shkurtohet rreth 20 minuta. Ko, nga fshati tonë, Kardigj, në Sarandë. Kurse në andeja që shumë larkë nga qafe Murzinës, andeja që shumë larkë shumë. Mendojnë të zhvilloni dhe ndojnë biznes afër rrugës? Me që se keni po, shpinë? Po, dhe mund të pëjmë në një biznes, mund të shtojmë bletarinë, jo fruta perimet, jo qershi, se u kanë dhe shumë qershi, kam domate, kam shumë perime, shumë gjëra dhe i kemi shumë afër për të kaluar dhe në Sarandë të shesëm në Sarandë. Si zonë këtu, përfitimi e ka sepse kjo është rruga më e shkurtër, këtu që vete në Sarandë Delvin. Neve jemi do me të shumë të gëzuar për këtë rrugë, edhe në datën di korikë hapet. Në datën di, neve përfitimi e tonë janë di se rruga që do vemi. Tani këto bizneset e këto gjëra që do të hapen, i kemi për para. Do të japim zhvillim zonës? Po, për një zhvillim të ri ekonomik. Mund tjetë asë një orë e gjithëm. Para rruga me shkurtër me apër kjo është. Punimet për ndërtimin e tunelit të Skërficës, pjese aksit rrugor Kardigj Delvin, janë tashmë drejt për fundimit. Duke nisur nga data 2 korik, parashikohet që ky aks të jetë i hapur për qarkullimin e automjeteve.